Hungaria ndodhet përpara zgjedhjeve dhe partia drejtuar nga Viktor Orban duket se ka një rival të paparashikuar. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, partia Orban Fidesz arriti të merrte 2/3 të shumicës së parlamentit, por kësaj radhe duket se është ndryshe, sepse tani kryeministri hungarez ndodhet për herë të parë kundrejt një kundërshtari serioz. Ai quhet Péter Magyar, është ish bashkëshorti ish ministrës së drejtësisë së Orban dhe deri para pak muajsh ka qenë gati i panjohur për publikun hungarez. Por që prej shkurtit të këtij viti, avokati 43 vjeçar ka patur një ngjitje të lartë politike. Disa herë kanë nxjerrë në rrugë 10 mijëra persona që kanë protestuar kundër sistemit të Orban. Me partinë e tij konservatore, Respekt dhe Liria i ka arritur të marrë në sondazhe nga 25 deri në 30%, ndërkohë që partia Orban parashikohet të marrë deri në 45%. Ngjitja e kundërshtarit të Orban filloi në shkurt të vitit 2024 pas një afere të presidentes së atëhershme hungareze. Ajo pati dhënë një falje për një të dënuar në bashkëpunim për abuzim seksual të fëmijëve. Në kuadër të aferës, presidentja e shtetit Novak dhe ndërheqjen, njëkohësisht edhe ish-ministra e drejtësisë Varga u largua nga politika, sepse ajo e kishte firmosur faljen. Ish bashkëshorti i Vargas, Péter Magyar, tashmë konkurrent i Orban, në shumë intervista ka tërhequr vëmendjen pasi ka zbuluar informacione të brendshme për mekanizmat e pushtetit dhe korrupsionit të sistemit të Orban.